Përshëndetje të gjithëve dhe me lejen tuaj do të përpiqem të fokusohem në dy çështje. Njëra një çështje e aktualitetit politik dhe tjetra një çështje e aktualitetit qytetar. E kam fjalën për reformën zgjedhore dhe për rastin e dhunimit të dëmiturës që ka prekur thellë ndjenjat e njerëzve të këtij vendi, të gjithëve ne. Po nis me reformën zgjedhore jo për nga rëndësia, por sepse besoj që mes këtyre dy çështjeve, pika e fundit duhet vënë tek e dyta, sepse shkon përtej debatit të përditshëm dhe të zakonshëm dhe ngre disa shqetësime serioze. Atëherë, pa dashur të bëj histori të gjatë, dua të sjell këtu në kujtesën e të gjithëve se qysh pas zgjedhjeve të vitit 2017 ne jemi angazhuar publikisht që të adresojmë me synimin e vënjes në jetë në zgjedhjet e 2019-s çështjen e elektronikës në zgjedhje. Dhe përsëri, nëse ju kujtohet, qysh aso kohe unë kam thënë disa herë në mënyrë të përsëritur se nëse duam dhe më saktë nëse duan seriozisht të përfshin elektronikën në procesin zgjedhor, kolegët që aso kohë kanë qënë në këtë salë dhe sot janë jashtë saj sale, duhet të angazhoheshin me njëherë pasi bëhet fjalë për një proces jo të letë dhe për një sistem të ri që kërkon kohën e vetë për të vënë në përdorim. Dhe këtu kujtoj që asnjëherë, në asnjë rast, për asnjë vend, por edhe në të gjitha herët kur është pyetur nga ana jonë, dhe kur them ana jonë kam parasysh palët politike në vendin tonë, Odiri nuk ka qenë dhe nuk është entuziast për përfshirjen e teknologjisë në zgjedhje. Gjithmonë e sheh teknologjinë me një dozë të lartë skepticizmi, nuk e inkurajon si një inovacion transformus në funksion të integritetit dhe transparencës zgjedhjeve, për një mijë një arsyet që dihen dhe për të gjitha kërcënimet potenciale të teknologjisë në zgjedhje, gjë që ka bërë që vende si Gjermania ta konsiderojnë antikushtetuese kërkesën për të përfshirë teknologjinë në zgjedhje, dhe po ashtu porosit në mënyrë të prerë që teknologjia në zgjedhje, nëse futet, duhet futet me faza dhe jo e gjitha me njëherë. Dhe synimi ynë në atë kohë ishte që të hiqnim një alibi të opozitës dhe të jepim mundësi të gjithëve, atyre vetes dhe njerëzve, që ta kishin dispozicion edhe teknologjinë. Prandaj kemi bërë një studim për cilin kam folur edhe publikisht. Prandaj kemi angazhuar një proces të tërë edhe eksperimentimi konkret të teknologjisë duke krijuar në selin e Partisë Socialiste
qendra votimi për të parë reagimin ndaj teknologjisë të shtresave dhe të moshave të ndryshme dhe për të patur në fund një ide shumë të qartë mbi si dhe sa teknologjia mund të përdore. Dhe nga gjithë puna e bërë, kemi arritur në konkluzionin që futja teknologjisë në një sistem offline, pra jo të lidhur në rrjet për të mos lejuar penetrime dhe hakerime që mund të influencojnë apo shkatrojnë procesin zgjedhor, është e mundur dhe mund të sjellë lehtësira jo të vogla në raport me nevojat që ne kemi. Dhe kështu ne bëm gjithë përpjekjen tonë, por ju e dini historinë dhe s'do ta përsëris këtu, që të fillonim me zgjedhjet e 2019-s, zgjedhjet lokale, me një projekt pilot në dy apo tre zona, ku të mund të shihnim konkretisht rezultatin. Dhe pastaj mbi bazat e rezultatit të nxirnim konkluzionet dhe të vazhdonim më tutje shtrirjen e sistemit në rast se konkluzionet do të ishin pozitive. Nuk ndodhi, s'kishte si të ndodhte sepse agenda e opozitës ishte dhe mbetet tjetër. Dhe ndërkohë koha vrapoi. Koha vrapoi dhe përtej faktit që ne kemi humbur shumë kohë dhe jemi përsëri si tradicionalisht në metrat e fundit përpara një vendimi të rëndësishëm që duhet marrë në Bruxelles për Shqipërinë, ka një të mirë të vetme kjo e keqe që tregon me fakt, jo me llafe, se pavarësisht se ne mund ta bënim këtë proces në mënyrë të njëanshme, pavarësisht se ne mund të gjenim votat në këtë parlament pa pritur asnjë lloj konsensusi apo autorizimi nga ata që e braktisën parlamentin, ne nuk e bëm këtë. Ne nuk e bëm këtë dhe më shumë se një herë i shtym afatet që i kishim vënë vetes në funksion të të bërit gjës që duhet. Më shumë se një herë. Duke konsideruar të rëndësishme e zaurimin e të gjitha mjeteve dhe të gjithë kohës në dispozicion për të arritur në një marrëveshje mbi rregullat e lojës. Sepse kur përcaktohen rregullat e lojës, është e drejtë që të gjitha palët e përfshira të kenë zërin dhe të kenë të drejtën që të kërkojnë korrektimin apo dakordësimin rregullat e lojës. Edhe pse Shqipëria dhe në një vënd tjetër, Kosova për arsye komplet tjera, janë raste unikale, as në Itali, as në Greqi, as në Francë, as kun tjetër, nuk bëhen me konsensus reformat elektorale. Shumë e thjeshtë. Kush ka votat në parlament, ka të drejtën të bëjë reformën që shemë më të arsyeshme. Nuk bëhen. Greqia për para pak kohë ndryshoi një sistem elektoral të konsoliduar prej shumë vitesh me majorancë dhe me kundërshtimin agresiv të minorancës. Kaloi nga sistemi proporcional me bonus përfitusin në një sistem proporcional të pastër pa bonusë.